Nëse së mundja vjen të kun, ju mos më shpini në spital. Më merë një fshehur e pazhur, më njit një larti ku në malë. Atje të shek e shtrat nuk dua, dhe asë qarqaf e asë jorgan, por tek një qezm e tek një krua më shtron e dushk e jargavan. Ma lidh një kokën me një kulpër, ma njohë një buzën në burim, dhe kur të vi, ande një flutër, s'ka që se ri në balin tim. Të ndalet u thari mirë, të pi e heshtër një duhan, të thot mjaftë që ndrove shtrihir, për ty e gjura rrugë qanë. Dhe ju betohem, po së ngrita i madh, i bukur, plot shëndet dhe rrugësime, nga e njësa ti them, më prit se po vi shpejtë.